Tia ajo që vendos, qofse e don atë apo ai ty. Unë nuk ka çam dua, unë kur ju shoh që keni shikime me njëri tjetrin, kur pa ajo apo Çati çfarë, bëku si si ti ta keni. shmangun atë, ma Nuk thuj ki. shmange, ti respektoje se ke konkurent, a mua respekto si konkurent, a si gjo më shumë. Kaq. Po shemo, di që të them, unë sy do të ke jo, po, ama, du të them këte që shmangu sa më shumë ti rish lartë. Po shemo, ko është e me vend, ik në vend tjetër ti, se të kapin kamerë që siguria afra atite, Po. edhe vjetë baba këtu, ta ka bu 2 herë vetin, tre të vërtetet, ta shemo, unë ta du të mirë që po ta them. Edhe jo mu ta menosh ti me bodasim atë. Ça po thume? Qaj e të thonte, pse të thonte ty, a e bone puthjen me këte, boje pra, pse, se ka dashë vinte altinit mirë të ty. Me të nxjerrë zhang nga këtu. Edhe pastaj ajo do dilte nga këtu, se ajo hakmerret. Da. Okay. Ajo është tuaj hakmar që të dalësh ti, o Elizabet, ngjo E mua. kuptova çfarë po thu. O Elizabet, ajo është tuaj hakmar që të dalësh ti, edhe asaj nuk i plas fare ke ky program. Ajde se Është të mos shetë. njohëse. Po të pa ngjo çfarë po them. Pa. Ajo doli ti nga këtu, i javë shumë të mas te do dalë. Edhe do vi ke shtëpia jote, do hani kokat atje, tu u zonë. E këtë të bon Valentina, të thot tyve që erdhe për muve, të ma bon e këshu, më thej këte, më thej këte, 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 dhe sa u përdore në tjerë, ta ne këte, na përdore kjo, na përdore e i, edhe ajo ta thot, kër ne simi aty, unë përshimu, si jam aty me ju, se po ti e mund, ja këthe përgjigjën, unë bam, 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 e nëzjera të fajtore, se ajo është, ama ti, na erdhe qash nga emocionet, edhe së dish mu me argumentu, edhe dë ngelli faj ty, Po, e di. se faj ty të ka ngell, si ke halat, ke gjajat, ke tezet, ke daja, që janë këto, ti je, ama, këtu ma beso që më shumë të do Antigona me Valonin se Së sa hava njerëzit ju. tuaj. Se ti ishte që mos do të Antigona me Valonin, të mante i javë këtu edhe të përzente. Po ta kalon mundësin ato dy, shfrytëzojnë maksimum. Shfrytëzojnë gjdo ambient. A ke pati sa i ftoft ka e më këthion? A ke pati që të rionë më au ju të poth? Që për që fa njerës të? Fare, se kam bo budalaj një muaj gjysun. Pjec, Kam ti isha ble. me folevi ma të Andreja. Kam ble. Po ma të do të bëshkasa dhe? Je gjinaf pra ta se. Ska që të vi gjinaf, këtu ska gjinaf pra Jo, asni. bre, di, po ma, a di që kam pas pjesën e problemi për punë e rinesës. Të kam thonë që në fillim, ja kam thonë Po ati. ti, ashtë Të së zbuta më në mërzis rinesë, unë se rinesë, rinesë në ashtë asë një njëri Po pra, tjetër po mos e këto. mërzit, se rinesë ka ndinjë pra Po ti. e di unë, Thuja, unë e boja me di. Marin, thuja ne këte, kash. Si boja me Marin, Maria o me Gjelon. Nuk e di me qina është, po ta boj me Bëjnë një qatë du, tjetër. nuk më interesë Edhe ti heqë. thuj nuk e bëjtët me ty, se më foli papi, kash. Ja, Vje nuk ka shumë thonë gjë, kesh. pra Andrea, na i Po, nuk thotë vje gjë, shumë se i ma kesh. ka pas shkujtë në Mi pa, mesajin vetë, o vje gëzim. shumë kesh të, vje shumë kesh të. Ose se bëj fare, thuj t'ja kam lo publikun tërë në qëfë se vendasë me bodasë, në qëfë se jo, okej. Ti shqive vetë se, u martu me Andrea, ti dore ishte e ngrime, se Andrea ti e di që zdi me kërësi, zdi të boj. Edhe je hume, këtë e bodasë, në kupton, edhe vetë si hapë të lashe. Ti boj tasë me më ti këqët, kur ta bosh, ti avlej, edhe t'ngresh. Po, e Jo di. me ti këshet, të faqë të është po t'i hapë është po probleme vetë, së Elizabeth, ma besë se s'të flasë për keqë, shkaktarja është hala jote. Unë që ashtu e thonë t'i këllo ma kushe këte mua betë, po si a thësh, se i kam në lafin tjetër kujtë që si a them. A ma dhe për të kërstënime që jam ka bo, njështë të asaj nga Vlora, se di unë qënë ka ane, ishë burra të vete, se qënë ka ane, se s'mi interesojnë edhe kushojnë të burrave që ka, lajmë Vlorin. Në shtëpi madhe. Edhe unë s'du tani të ngatroj vllajën e mua me këto. Le anë ti çai dhe mua sa jam mbledh këtë, ti jam mbledh atë. Unë s'e kam lënë asgjë. Unë kur dalim këtu, Zem, do dalë mi rrugë das mikrofonin. edhe me vesh. Se Mos u ngatro mata Zem, mi das mikrofonin. O gzim, mos u ngatro mata, Jo, çfarë le po anë, themo? drama bet. Edhe kur zihesh me të mos u zi mata, sa jo, atë do të zihesh ke për të preashtu në ditë për asaj. A di çam mirë ti kesh? Për Pse çfarë? baba më tha direkt mua preashtimin? Që unë që kishe gjë